Dalesa e fundit. Gati? Dhe president, dalesa e fundit këtu në Vlorë, në sheshin e flamurit pranë monumentit, apo? Një rrugë për të bërë ende. Kishim lënë këtë takim në Vlorë prej ditësh dhe padyshim që do të vazhdojmë të jemi këtu. Por edhe ku do të jetë që do të jetë nevojshme dhe e domosdoshme. Pikërisht për të dhënë mesazhin shumë të rëndësishëm nga ky vend i shenjtë, nga Vlora e flamurit të kombëtar, nga Vlora e gjithë shqiptarëve, se duhet të vazhdojmë edhe në minutat që vijnë të marrim pjesë në zgjedhje. Dhe kam vetëm një mesazh për gjithë qytetarët e Shqipërisë. Pjesëmarrje, pjesëmarrje, pjesëmarrje. Që të tregojmë se kemi kuptuar rëndësinë dhe fuqinë e votës tonë, se vetëm barazia e votës na garanton barazinë e ligjit, por edhe të gjithë mundësive për ne dhe për fëmijët tanë, për ndërtuar një të ardhme të sigurt dhe europiane në Vlorë dhe në Shqipëri. Kjo është një ditë historike, për arsye sepse jemi njohur si një vend problematik për standardet e zgjedhjeve dhe kjo ka mbajtur peng që në qeljes negociatave. Ndaj është domosdoshme që kjo e curie mrekullueshme ditës sotme të vazhdoj kështu derisa të përmbyllet plotësisht procesi i votimit dhe i ftoj të gjithë qytetarët që të kryejnë jo vetëm një detyrim qytetar dhe demokratik, dhe të mos harrojnë se për votën e lirë sa shumë njerëz, sa shumë shqiptarë, ndeshëm, patriot e demokrat janë martirizuar edhe kanë mbuajtur që ne ta kemi këtë mundësi dhe ne nuk kemi se si të mos e përdorim këtë mundësi sepse kjo është një domosdoshmëri për të ardhmen e Vlorës, për të ardhmen e Shqipërisë, për të ardhmen e fëmijëve tanë këtu, në Vlorë, këtu në Shqipëri. Ndaj edhe unë besoj shumë që pjesëmarrja shumë e lartë në të gjithë vendin, së mos në Tiranë, në Durrës, Elbasan dhe kudo do të vijoj. Edhe besoj që edhe këtu në Vlorë, pavarësisht nga vështirësitë dhe nga problemet që kanë patur edhe emigrantët për t'u krijuar këtë mundësi apo probleme të tjera, të ata që vuajn nga pandemia, sepse gjitha këto ndikojnë, përsëri mendoj që Vlora ka gjitha mundësit të vazhdoj të japi kontributin e saj, si gjithmonë momentet historike të vendit. I ftoj të gjithë, të shkojnë me qetësi drejt qendrës votimit, të votojnë për atë që ata besojnë, se është alternativa më e mirë për të ardhmen, mbi të gjitha të shkojmë në mënyrë qytetare dhe të tregojmë dhe për ne më e rëndësishme është bashkëtesa demokratike, se sa thjesht rezultati i një alternative të saktuar politike, sepse në fund të gjithë i procesit duhet fitë pa tjetër Shqipëria dhe mos harojmë që jo vetëm e gjithë Europa i ka spri, sepse standardi zgjedhjeve është një kusht i pakalueshëm për çelje negociatave dhe i vonuar shumë, por edhe gjithë shqiptarët në rajon dhe gjithë shqiptarët në botë i kanë sy tek Shqipëria sot, edhe unë besoj që ne do të bëjmë gjitha përpjekjet që të mos gënjejmë sot edhe të nisim një epokë të re në Shqipëri, atë shenjtërimit të votës, të barazisë së saj, edhe të kuptimit se sa e rëndësishme është vota në demokraci. Dhe së dyti, nuk mundet kur një qytetar nesër, pra ai që do të mungojë, unë shpresoj asnjë të mos mungojë, të kërkojë llogari parlamentit, deputetit që se voton apo forcën politike që nuk e voton, t'i kërkoj llogari qeverisë që do të krijohet apo presidentit të ri që do të krijohet që do të zgjidhet nga ky parlament apo institucione të tjera, kështu që e drejta e llogaridhënies fillon tek vota dhe kjo është e domosdoshme për të gjithë ta ushtrojnë këtë mundi. Zoti president, keni thënë që do ta bëni zonjë të madhe Vlorë, po kush ju tha që Vlora historikisht nuk ka qenë
në zonje madhe. Kam thënë, kam thënë unë kohë gjera. Ka qënë politika që... A, jeni top channel i të, top channel. Po, ne jemi top channel. A, shumë mirë. Mender. Po, jo, jo, pa tjetër, pa tjetër. Mender. Pa tjetër, pa tjetër, me kënaqësi, po kujtova se ju thash, se ju po vendosim më gjera që unë nuk i kam thënë kështu si që i thonë ju. E para, së dyti, më falë, me qëtësi. Së dyti, Vlora ka qënë, është dhe do tjetë edhe më shumë, pas saj dite, Vlora me cilin krenohen të gjithë shqiptarët, sepse do tjetë Vlora, e cila në një moment historik si, do të thotë fjallën në esaj, dhe unë kam shumë besim të Vlora. Po. Si lezu në situatën dhe në moment, dhe ka pasi incidente... Prasin e votimit dhe në këto momente, dhe sidomos në qarku e Vlorës, ku në fakt ju keni thënë se komisionerët e opozitës duhet të mbrojnë dhe me jetën e tyre votat e vjatëve. Tani, unë jam këtu për kak të rëndësis që ka integritet e këti procesin gjithë vëndin, dhe kjo është i shesh që nuk është vetëm i Vlorës, për është i gjithë shtarë, ndaj edhe zgjodha këtë shesh për dënë mesaj në fundit për pjesëmarrjen. Të gjithë duhet të jenë pjesë e kësaj dite historie. Sa me lartë jetë pjesëmarrja, dhe unë jam shumë optimist dhe i gjithë të nëzitojnë të kryen këtë detyrim edhe demokratik, edhe qytetar, por edhe patriotik, aqë më shumë do të shtojnë shanset për të qelur shumë shpet negociata për antarësi me bashkimin Europian. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe njëkohësisht do japim mesazh gjithë Evropës që jemi një popull po dhe një klasë politike, duhet të vazhdojmë kështu deri në fund, që kemi reflektuar. Ndërkohë apeloj që policia, që prokuroria të vazhdojnë të hetojnë çdo krim zjedhor që ka ndodhur deri ditën e djeshme, por edhe që mund të ketë ndodhur deri tani, që dekurajojë çdo përpjekje për të dëmtuar këtë proces të mrekullueshëm që po shohim sot. Do të qëndroni në Vlorë sot? Do të qëndroni në Vlorë sot? Se fiton sërish kryeministri Rama, a do e dekretoni me zgjedhjet lira dhe të ndeshme? Për mua është e rëndësishme të fitoj Shqipëria. Prandaj jam këtu dhe i ftoj të gjithë shqiptarët të jenë pjesë e këtij qëllimi madhor. Dhe Shqipëria fiton vetëm duke shkëlqyer sot me pjesëmarrje sa më lart edhe me mbarvajtjen e këtij procesi duke demonstruar një pjekuri maksimale dhe duke te kaluar gjithë ato shqetësime që i kemi përjetuar me zgjedhjet. Në fundit për para zgjedhjes, cili është me përfundimin e procesit, cili është mesazhi juaj i përmbledhur në katër fjali drejtuar elektoratit? Po ne tani do të komunikojmë bashkë përsëri, por në radhë që s'kan votuar ende. Në radhë të parë, për ata që s'kan votuar, si mund të mungojnë ata në këtë takim historik të Shqipërisë me Evropën, me takimin e tyre, me të ardhmen e fëmijëve tyre, sepse ky është momenti, nuk ka ne prej zgjedhjeve kemi mbetur kaq pas apo jo, edhe Serbis, edhe Malizi që kanë çel negociatat 7 vjet përpara nesh, që ne si kemi çel akoma dhe vetëm pjesëmarrja e madhe dhe mbarvajtja e shkëlqyer e këtij procesi deri në fund, deri në numërimin e votës për kandidatin e fundit, ne do të na bëjë të mundur që ne ta çelim rrugën tonë drejt Evropës, edhe e kemi të bllokuar dhe njëkohësisht të fitojmë edhe kohën e humbur, se pse do të jenë ata përpara nesh kur ne kemi qenë përpara tyre 2006-ën kemi nënshkruar marrëveshjen e stabilizimit dhe asociimit para Serbisë, para Malizi, kur ne jemi popull 100% jo vetëm europian, por edhe të orientuar qartë për vendin tonë në bashkimin evropian. Keni thënë ndanishni nga Vlora procesin e 25 prillit. Do të qëndroni këtu deri në numërimin e votave? Jo, deri në erdhët Vlora e fundit. Keni qenë në të gjitha qytetet? Patjetër, patjetër, patjetër. Do të thotë që do të jeni gjatë gjithë mbrëmjes. Po pse bëhet Çameti se vajt edhe në Elbasan dhe edhe prapë në Vlorë? Ju dinë që unë nuk përtoj apo jo. Për mua, më fal, për mua ka rëndësi çdo qytetar i Shqipërisë të tregoj respekt për veten e tij dhe të tregoj se njeh fuqinë e tij dhe fuqia e tij është vota. Dhe të japi kontributin e tij në këtë takim historik me të ardhmen europiane të Shqipërisë, por edhe që të rivendoset normaliteti në vend dhe legitimiteti plot i gjitha institucioneve. Të gjithë të respektojmë verdiktin e sovranit. Faleminderit. Ademiru pashë.